Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Një uni me recetën që t'i bërse. Përzjeni arat e pabëra dhe mjaltin dhe kuroni çdo sëmundje që keni. Arat e pabëra, jeshile dhe mjalti janë një kur fantastike për shëndetin ton. Kjo është një recetë shumë e vjetër. Ajo lehtëson dhimbjet e fytit dhe shëron bajamet. Për bërë si që u duhen janë 1 kg e mjalt, 20 arat e pabëra jeshile. Por si ta pregatisni këtë recetë? Fillimisht, zgjidh një ara me një gjatësi prej rreth 1.5 cm. Është akoma më mirë nëse gjeni një pemë që rritet në një mjedis të pastër, ku ajri, uji dhe toka nuk ndoten. Lajini dhe më pas tajni arat. Vendosini ato në një kavanoz dhe hidhini mjaltin. Mbyllini mirë kavanozin dhe lejeni në një vend me diell. Një herë në javë, rrotulloni kavanozin me kokë poshtë që ta përzjeni më mirë. Pas 40 ditësh, mjalti ka marrë ngjyrën e errët. Nxirreni lëngun nga kavanozi dhe konsumojeni çdo mëngjes nga një lugë gjethe. Arrat e zhytura në mjalt lëshojnë një sasi të madhe të jodit, i cili thithe lehtë në trup. Arrat e reja jeshile përmbajnë shumë vitamina C dhe një pasuri të plotë vitaminash dhe është e mirë për pacientët që vuajnë nga anemia dhe për të prekurit nga sëmundjet të ndryshme të aparatit të frymëmarrjes. Ky shurup gjithashtu ka një efekt pozitiv në pastrimin e mëlçisë, stomakut dhe të gjakut. Kuron problemet të gjendrës tiroide, sëmundjeve të fytit dhe traktit respirator dhe sidomos të bronkitit. Është i shkëlqyer për rritjen e imunitetit, për ankesat klimaterike mbi pesha dhe sëmundjet kronike të frymëmarrjes në vendosjen e ekuilibrit fizik dhe atij mendor. Ju jep energji, ju ndihmon të rivendosni qelizat dhe të neutralizoni veprimin e toksinave. Është i rëndësishëm të konsumohet në pranverë me fillimin e çeljeve të arave të reja dhe në këtë mënyrë do të keni më shumë përfitime për organizmin tuaj. Arat janë fruta të cilat ju ndihmojnë kundër anemisë, të impotenca, të problemet e gjendrës tiroide, të ulçra e lukthit e të tjera. Arat janë një burim i vërtet i shëndetit, plot me antioksidant dhe vlera ushqyese. Një nga pemët ushqyese mund të bëhet specialitet në kuzhinë, por edhe përparat shërues, të cilat e ruajnë shëndetin tuaj gjatë gjithë vitit. Arrat me mjalt për shërimin e impotencës. Arrat janë një afrodiziak natyror, me që përmbajnë vitamina B1 dhe B2, të cilat organizmi t'i japin energji, si dhe element vital, të cilat janë shumë të rëndësishëm për zhvidimin e gjëndrës, janë të pasur me zinc, i cili është i rëndësishëm për aktivitetin tuaj dhe për punën e prostatës. Në kombinim me mjaltin, veprimi i arave vetëm sa vjen e shtohet. Në përqindje të njëjtë, përzjeni arat e bluara me mjalt, sidomos me mjaltin e gështenjëve, dhe konsumoni 3 herë në ditë nga 3 lugë. Për të arritur efektin e dëshiruar, ky mjekim duhet të zgjasë të paktën 20 deri në 30 ditë. Përzierje kundër anemisë. Me këtë përzierje mund të mundni anemin dhe lodhjen e tepërt. Këtu bëhet fjala për anemin e lehtë dhe jo për anemin e rëndë siç është ajo e lindur, ose që keni vite që vuani prej saj. Përgatitni një përzierje me 0,5 kg mjalt të livallit, 0,5 kg arra të bluara dhe një limon. Përzieni të gjitha mirë dhe konsumoni nga një lugë çdo 3 deri në 4 orë në mënyrë që të kuroni anemin. Por duhet të dini se nuk duhet të hiqni dorë nga recetat e mjekëve. Pasi kjo recetë që ne po ju tregojmë në këtë video, do t'ju ndihmojë në përshpejtimin e shërimit. Qumshti i arave kundër ulçrës. Qumshti i arave është ilaç i cili përshpejton shërimin e ulçrës në lukth. Në përgatitjen e qumshtit, përvloni 20 gram të arave të bluara me 2 dl ujë të valuar. Tundini mirë e mirë, kulloni dhe shtoni një lukë të madhe me mjalt. Para buke, konsumoni 5 deri në 6 gota të vogla të qumshtit të arave. Arat jeshile për gjendrën tiroide. Arat e reja jeshile janë të pasur me element kryesor për bërës të hormoneve të gjendrës tiroide, me jod dhe tirozinë. Ky përparat nga arat e gjelbra është shumë i popularizuar për shërimin e tiroides. Në përqindje të njëjtë përzjeni arat jeshile, sidomos të bluara, me mjaltë
Lej në vënd të erët për 30 dit dhe merrni më pas nga një lukë të vogël çdo dit. Tinktura e arave kundër tumoreve. Imtësoni 150 gram të rënjës së valerianës, 50 gram të arës së myshkut dhe 50 gram të sythave të meshtengës. Nxirrni gjysmë litri vodka ose raki e më pas shtoni 150 gram gëzoja të gjelbra të arave. Lejeni që të rinë në të për 10 dit dhe në vënd të thatë. Më pas, merrni 15 pika të tinkturës në 1 dl ujë 3 herë në ditë, gjysmore për para buke. Çaji për pastrimin e gjakut. Çaji nga gjethet e reja të arave përdora si preparat për pastrimin e gjakut. Është efikas edhe kundër diabetit, sëmundjeve të lëkurës, hemoroideve, parazitve të tjerë. Pasi që t'imbuloni gjethet, duhet i thani. Përgatitni çajin në këtë mënyrë. 2 lugë gjetheve të thara imbuloni me 2 dl ujë të ftohtë dhe i zjeni për 5 minuta. Lejeni enën të mbuluar për 15 minuta dhe më pas kulloheni. Gjatë ditës mund të pini 2-3 filxhan të kësaj pije në mënyrë që të pastroni gjakun. Këtë recetë nuk duhet ta përsërisni më shumë se 2 ditë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu. Ara është një dru frutor që përmirëson kushtet e mjedisit. Në zona ku kultivohet, krijon një mjedis të freskët e tepër jetësor. Rrënja e saj, ashtu siç frenon erozionet e tokave, shërben edhe për të mbajtur lagështinë në tokë, sidomos në zonat me verë të thatë. Të gjitha pjesët e arës, si trungu, frutat dhe rrënjët, kanë vlera cilësore drusore, ushqyese mjekësore të tjera. Rrënjët e arës janë më të mira në prodhimin e mobiljeve. Prodhimi i mobiljeve më të shtrenjta prodhohet me drurin e rrënjëve të arave. Nga rrënjët përfitohet edhe një lëndë eterovajore me erë të këndshme që përdoren në parfumeri. Në mjekësinë popullore nga rrënjët prodhohet një plur laksativ. Druri i arrës është një dru me cilësi që prodhon e rimëson mobiljet. Përdoret në bërjen e dyshemeve cilësore dhe variacione të ndryshme të forta. Qenë përdorim në pjesët e drunjta të armëve dhe veprave të arti si skulptura, sepse është i qëndrueshëm dhe rezistent. Për përgatitjen e instrumentave muzikor, si piano, kitar, violina dhe tjerë, që jo vetëm prodhon një muzikë të veçantë e maniqme, por instrumentat kanë edhe një paraqitje të bukur. Në luftën e parë botërore, druri i arës përdoret për të bëjë pajisje për aeroplanët. Pas të gjitha këto vetive që ofron trungu i saj, por kokra e arës pse është e rëndësishme të konsumohet? Ajo është një ushqim i mirë për trurin. Acidet yndyrore omega 3, që gjenden më shumicë të arat, zhvillojnë në trurin, përmirësojnë kujtesin dhe proceset të tjera. Gjithashtu arrat janë tepër ushqyese. Arrat përmbajnë proteina, vitamina, acide yndyrore omega 3 dhe yndyrna të shëndetshme. Arrat përmbajnë një sasi të lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiamin. Gjithashtu arrat përmbajnë edhe një sasi të konsiderueshme të vitaminave E, manganit, magnezit, fosforit dhe hekurit. Omega 3 dhe omega 6 janë dy acide yndyrore që nëvojitën trupit për rritjen e qelizave, për imunitetin, gjakun dhe parandalimin e sëmundjeve. Këto acide yndyrore gjenden më shumicë të arra. Sëmundjet koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit. Arrat, falë prezencës së acideve omega 3, ulin nivelin e kolesterolit të keq. Vaji i arrave përmban biotin, kalium, omega 3, omega 6 dhe 9. Këto elemente forcojnë folikulat e flokëve, evitojnë rrënjen dhe trajtojnë zbokthin. Arra ka edhe veti kundër mykun dhe mban larg infeksionet. Vitamina B së bashku me vitaminën E, një antioksidant natyral, ndihmon në luftimin e radikaleve të lira si pasojë e stresit, duke reduktuar rrudhat në fytyrë. Vaji i arrave ushqen lëkurën, zbarth rrathët e zi poshtë syve dhe relakson lëkurën. Arrat përmbajnë kompleksin e vitaminave B, si folat, riboflavin, tiamin e të tjera. Këto vitamina janë tepër të rëndësishme për gruan dhe fetusin. Arrat gjithashtu lehtësojnë në shenjat e shtazanis dhe zhvillimin e trurit të bebes. Studimet e fundit kanë treguar se një grusht me arra në ditë redukton me 30% prekjen nga diabeti tipi 2, sidomos tek femrat. Arrat janë të pasur me acid linoleik,
Konsumimi 75 gram arave në ditë përmirëson cilësinë e jetës suaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.